Tani flasim për një vizit në Agjencinë e Arkive të Kosovës. Aty po qëndron krye arkivisti nga shteti i Turqisë, për çfarë u diskutua në këtë takim të kuptojmë nga kolegja Qendresa Bellagoshi. Qendresa, lidhja është për juve tani. Po, përshëndetje Nesa, atëherë deri para pak minutash ishte duke mbajtur një konferencë në mes të dy drejtorëve të arkivave shtetërore në mes të asaj pra të Turqisë që ishte në vizitë këtu drejtori bashkë me drejtorin e Kosovës, të cilët kanë diskutuar në një takim të mbyllur për rreth një orë dhe më pas kanë dalur këtu në një konferencë ku kanë diskutuar në lidhje me çështjen e arkivave, të cilat i mbajnë të dy këto vende ku gjenden informacione për njëra tjetrën. Po ashtu është theksuar edhe çështja e nevojës për përmirësimin e infrastrukturës objektit ku gjendet arkiva shtetërore e Kosovës, nevojë të cilën e ka gjithë theksuar në fakt disa herë drejtori i kësaj agjencie. Derisa është folur edhe po ashtu edhe për rëndësinë e dokumentacioneve në të cilat i përmbajnë të gjitha arkivat. Ulimpuar të njëjtë, të gjitha ato dokumente të Turqisë, ku u tha se ka interesim në fakt për ulimtuese të vendeve të ndryshme, por posaçërisht edhe prej Kosovës, derisa kjo vizit u theksua se do të shërbejë për intensifikimin e raporteve në mes të dy këtyre institucioneve, të cilët u tha se edhe kanë pasur bashkëpunim të mirë edhe deri tash dhe të cilën do ta lidhin edhe më ngushtë nga tash e tutje. Enes?